vran shqiptarin me plumb në kok. Zëvendës kryeministri italian kërkon medalje për policët. Dy karabinier dhe një roje sigurie që luan një shqiptar duke e lënë të vdekur ditën e mërkurë në Ponte Felcino. Shqiptari Eduard Kozi, 50 vjeç, ishte një ndër autorët e grabitjes së një dyqani cigaresh në atë zonë, ndërsa u qellua me një plumb në kok tek sa Ratisei. Karabinierët së bashku me rojen u përpoqën të ndalonin grabitsin, megjithatë prokuroria ka hapur një hetim për të verifikuar nëse ka pasur tej të, të kompetencave por ky vendim duket se nuk i ka pëlqyer zëvendës kryeministrit dhe njëkohësisht ministrit të brendshëm italian Matteo Salvini. Ai ka kërkuar që të tre të mos hetohen, por ty jepet medalje. Në Twitter Salvini shkruan: "Karabinierë dhe roja e sigurisë që rrezikuan jetën e tyre, bën vetëm detyrën e tyre, nuk meritojnë një hetim, por një medalje." Kujtojmë se shqiptari u gjeti vdekur në makinën e tij ndërsa kishte pranë edhe dorezat dhe maskën e vjedhjes mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.